Përshëndetje, po ju lexoj pjesën e dytë të poezisë Grua. Përveç asaj gruaje që shikoni ju, unë jam dimër e verë si Amazon. Grua jam, e nën Amazon. Jam shqiponj për herë në tron, thellësive një gorgon. Unë jam simboli e Ilirisë, jam buka e ujë, pesha e barazisë. Jam elegante dhe e rafinuar, kavaliere e forte e mançipuar. Jam karizmatike, jam patrona, jam konservatore, jam epoka. Jam ikon në çdo katedrale, jam dhe fioritura, pasuri kulturale. Jam e reja, jam e vjetra, aristokrate veshur edhe me recka. Jam Parisi, Roma dhe Athina, antike sa poeti dhe filozofia. Jam fatale, jam e pamëshirshme. Jam romans, jam horror. Jam divin, jam thesari, jam gjenezi, jam dhe originali. E thjeshta, por shumë krenare, më shumë japë se sa kërkoj. Jam Maria Madalena, jam Nën Tereza, jam natyra gri me shamit e zeza, jam gjysha e verbër në shkallë, jam për vajzërin, më këput një mavë. Jam revolucioni, jam rimaginuar, jam Gjokonda, jam Venera, jam Gjudita, jam Giovanna d'Arco, jam galeri magjike në sheku i gjallë. Unë jam rinashimenti i sklavruar, gurzi ligjare shpifje kam duruar, dhe nuk heshta kur dhunës të dhunuar, sepse Zoti më kryoi grua. Fragment.